Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Aulona. Sot së bashku do të zhvillojmë njësinë e radhës në lëndën njeriu dhe natyra. Njësia titullohet Trupa dhe vetitë e tyre. Këtë njësi ju e keni në librin Njeriu dhe Natyra, faqe 10. Nxënës të dashur, a keni dëgjuar ndonjëherë për trupat? Çka quajmë trup? Trup quajmë çdo gjë që zë vend në natyrë. Ja, këtu i kemi disa trupa të cilët zënë vend në natyrë. Trupi është i përbërë nga materia apo lënda, e cila është e përbërë nga grimca më e emët, molekula. Nëse themi, çdo gjë që na rrethon e quajmë trup, qoftë i përbërë nga letra, drure, plastika, porcelani, qelqi, goma e shumë përbërje të tjera, atëherë çfarë kuptojmë? Kuptojmë se trupi mund të ketë materje lënd të ndryshme. Pra, mund të jetë nga druri, letra, plastika e shumë të tjera. Pasi kuptuam përbërjen e trupit, tani duhet thënë se trupi përveç përbërjes ka edhe formën dhe ngjyrën. Nëse flasim për formën, atëherë mund të themi se trupi mund të ndryshoj atë nëse në vepron një forcë. Për shembull, nëse marrim plastilinën, e cila është materje, nëse formojmë një trup nga plastilina, atëherë i japim plastilinës një formë dhe ne me të e formojmë një trup. Por forma e plastilinës mund të ndryshohet nëse ne ushtrojmë përsëri forcë mbi të, duke ndryshuar formën. Në këtë rast, kalojmë në deformimin e trupit, pra ndryshimin e formës së tij. A shikoni, këtu e kemi plastilinën. Dhe me të mund të ndërtojmë format të ndryshme. Trupat si pas formës ndahen në trupa me formë të rregullt dhe trupa me formë të parregullt. E kemi këtu topin. Topi a ka formë të rregullt apo të parregullt? Trupat me forma të parregullta asnjëherë nuk mund të përcaktojmë se çfarë forme kanë. Pasi që topin e kemi në formë të rrumbullakët, atëherë i themi për topin se ai ka formë të rregullt, ndërsa ngjyra e topit është bardhë dhe zë. Po tulla, a ka formë të rregullt apo të parregullt? Çfarë mendoni? Tullat për ndërtim kanë formë të rregullt, me ngjyrë hire. Këtë e kemi një tullë e cila është formë të rregullt, është me ngjyrë hire. Po këtu çfarë kemi të paraqitur? Kemi të paraqitur disa trupa me forma të rregullt. Drejtkëndësh, katror, trekëndësh, paralelogram, qark, trapez, të gjitha këta trupa janë me formë të rregullt. Se cili prej këtyre trupave ka ngjyrë të ndryshme. Këtu e kemi një dru. Dronjet janë trupa me forma të parregullta dhe me ngjyrë të gjelbërt. A sheni këtu nuk mund ta përcaktojmë se çfarë forme ka trupi, për këtë arsye quhet trup me formë të parregullt. Formën nuk mund t'ua përcaktojmë as gurëve. A shini, këtu i kemi disa gurë të cilët kanë formë të parregullta, por se cili prej tyre ka një ngjyrë të ndryshme. Trupat mund të jenë të ngurtë, të lëngët, gazet dhe elastik. A shikoni? Këtu kemi disa trupat të cilët janë të ngurtë. Në pjesën e dytë kemi trupat të lëngët. Në pjesën e tretë kemi trupa të gazdë. Këto, harku dhe elastiku janë trupa elastik. Një gjë tjetër e cila i dallon trupat është madhësia dhe pesha. Pra trupat mund të dallojnë nga madhësia dhe pesha e tyre. Këto i kemi të paraqitur një trup i cili është i madh, apo një dollap i madh.
Këtu kemi një trup të vogël, dollap të vogël. Këtu kemi një top i cili është i rënd, e dim që topi i basketbollit është më i rënd, ndërsa kemi dhe një top plazhe i cili është një trup i lehtë. Trupat dallojnë në mes tyre edhe nga temperatura. Disa trupa janë të nxehtë, ndërsa disa të tjerë janë të ftohtë. Për shembull, akulloria, e dini edhe ju, është një trup i ftohtë. Ndërsa këtu e kemi të paraqitur një nxemje e cila e dini është një trup i nxehtë. Kur sëmuremi, kemi temperaturë më të lartë dhe temperaturën e trupit e masi me termometer mjekësor. Këtu në figurë kemi të paraqitur një termometer mjekësor. Tani shtrada që të eksperimentojmë së bashku. Ju tani do t'i merë një tri kota me ujë. Vendosni njërën dorë në ujë të nxehtë, kurse dorën tjetër në ujë të ftohtë. Pastaj, vendosni të dy duart në enën e mesme me ujë të ngrohtë. Cila dorë do të ndjen ftohtë e cila dorë do të ndjen nxehtë? A keni ide? Këtë nuk mund ta dini në qoftë se nuk e provoni. Atëherë, marrim tri gota, njërën gotë e mbushim me ujë të nxehtë, tjetrën me ujë të ftohtë, ndërsa tjetrën me ujë të ngrohtë. Kur dorën nga uji i nxehtë e vendosni në ujë të ngrohtë, ajo ndjen ftohtë, ndërsa dora nga uji i ftohtë kur vendoset në ujë të ngrohtë do të ndjen nxehtë. A thua pse? Këtë përgjigje do ta gjeni ju nxënës të dashur. Nxënës të dashur, mos harroni ta provoni në shtëpi eksperimentin e paraqitur nga unë. Ju lumë për punën e bërë sot. Miru pafshim.